Të gjitha strukturat e emergjencave civile dhe njësitë e forcave të armatosura prej 48 orësh ndodhen në gatishmëri maksimale për të përgjigjur situatës së emergjencës për shkak të rreshjeve të dendura të shiut dhe dëborës në veri të vendit. Në mediat sociale, kryeministri Edi Rama thotë se situata është përmirësuar dhe është nën kontroll në Durrës dhe në Vlorë, qytetet më të prekura për shkak të përmbytjeve të shkaktuara nga shirat e dendur. Kryeministri në një tjetër postim në platformën e tij X thotë se situata në jo pak raste është produkt i mënyrës se si sillemi me mjedisin. Sigurisht që kur i hedhin plerat e shishet plastike në përfusha e në anët e rrugëve të Adeut që e duan vetëm në stadium, vjen një ditë shiu me gjyma që i mbledh nga janë nga sian dhe i dyn në det. Por kur pastaj shiu është aq i furishëm sa ky i fundit, atëherë nuk e arrin dot detin si zakonisht sepse gryka e kanalit to paset krejt duke përmbytur dynjan. Ndërsa për akuzat që vinë gjithmonë për qeverin pas situatave emergjente të motit, kryeministri Rama shkruan. Nuk e kuptoj pse nuk po më fajsojnë akoma mua qeverin apo qoftë edhe Bashkinë e Durrësit për rreshjet mbytëse të këtyre ditëve në Itali, Greqi, Malin e Zi dhe Kroaci. Çudi e madhe me opozitat andej, po të paktën të fajsonin qeveritë e tyre, por hiç asnjë llaf, se kuptojnë që aleanca me shiun të çon në fitore. Duke u ndalur në veri të vendit, kryeministri rendit akset problematike dhe këshillon drejtuesit e mjeteve të bëjnë kujdes kur udhëtojnë në zonat me dëbor.